Kështu pra, Serbia porrit kapacitetin e forcave të saj të armatosura me pajisje ushtarake nga Kina, veçanërisht sistemet të mbrojtjes ajrore dhe dronë. Zëvendës kryeministri Miloš Vučević, i cili është njëkohësisht edhe ministër i mbrojtjes i Serbisë, në një intervistë për mediat pohoi se për sa i përket marrëdhënieve dypalëshe Serbi-Kin veçon bashkëpunimin ushtarak për së pari dhe atë ekonomik, si dhe investimet e shumta, të cilat janë shumë të rëndësishme për vendin. Vučević tha se projektet për pajisje dhe modernizim të forcave të armatosura kanë për qëllim mbrojtjen. Presidenti i Kinës Xi Jinping bëri thirrje për një bashkërendim më të fortë strategjik me mikun e çelikt serbin kur takoi presidentin e saj Aleksandar Vučić në Pekin javën e kaluar, duke u zotuar për mbështetjen ndaj Serbisë në ruajtjen e sovranitetit dhe tërësisë territoriale të saj. Vučić tregoi se sistemi raketave kundërajrore kineze me rreze të mesme veprimi FK-3 dhe avionët papiloti janë padyshim ndër sistemet më të rëndësishme të mbrojtjes që kishte vendi dhe që ka marrë ndonjëherë. Serbia ekspozoi pritjen e vitit kaluar raketa Tokajor të prodhuara nga Kina së bashku me pajisje të tjera ushtarake të blera nga Rusia dhe perëndimi. Ky forcim i ushtrisë së saj vjen në një kohë tensionesh të larta me Kosovën, situatë me të cilën si Shtetet e Bashkuara ashtu dhe Rusia, e cila tradicionalisht mbështet Serbinë, po e vëzhgojnë me kujdes.